dy të vdekur nga zjarvënia e qëllimshme e migrantit, Salvini, t'i kthejmë të gjithë në shtëpi. Dy të vdekur dhe 5 të plagosur dhe 17 të asfiksuar nga tymi. Ky ka qenë bilanci tragjik i një zjarvënie të qëllimshme në godinën e policisë bashkiake në Mirandolat, Italisë. Ngjarja që ndodhi në orën 2 të së martës, ka si autor një migrant marokën rreth të 20-ave. I riu arrestuar më vonë nga karabinierët hyri me forcë në strukturë duke i vënë pas zjarrin. Sipas informacioneve, flakët përfshin dhe një apartament mbi zyrat e policisë në katin e parë, ku dhe u shënuan dy viktimat. Motivet nuk janë të qarta. Më vonë ka ardhur dhe reagimi i ministrit të brendshëm, Matteo Salvini, i cili shfrytëzoi ngjarjen për të rikonfirmuar qëndrimin kundër emigracionit. Eliminimi i emigracionit klandestin në Itali dhe Europë është një detyrë morale, të gjithë në shtëpi, ka shkruar në Twitter Salvini.